kur të ëngën, kur të sitonet nga bëjnë gjithë jetën, ej, po e ndishtë televizionin plan, e përqej shumë të kamera, e kam për spot të putje. Energia këtyre fëmijëve mbrin edhe të bën të lumtur. Ja, këtu për shumë kam një djalë që jam e sigurt kur neve të takohemi, kemi shëndetet jemi mirë mbas 10 vitesh dhe unë me siguri do ta drejtoj përsëri në kurthin e Peter Pan dhe ta ftojmë këtë yllin që kemi këtu. Ky do vjet bërë kokë e madhe me siguri në këtë vend. Diçka do bësh në ti, edhe ti dhe gjithë fëmijët këtu. Sepse ky program një nga gjërat më të mira që ka bërë është që ka kultivuar ndjenjen e leadershipit, pra ata ndjen të spikatur, ndjen të veçantë, ndjen të përveçëm dhe janë të tillë. Si kur tishe ti për shumë liftuar im i rëndësishëm, cila do tishte një pyetje që do të pëlqente që ta të drejtoja? Mendoj njërë, mendoj mirë, mendoj mirë edhe në thua një pyetje të bukur. Do doja që të më drejtoheshe me, si do ndieshe nëse do ishe kryeministri i Shqipërisë? Ua! Ti po që pas të ambicje të më dha. Si do ndihesh ti po ti ishe kryeministri i Shqipërisë? Çfarë do bëje për fëmijët e këtij vendi? Do t'i jepja lek nga fëmijëve që janë me paralizë faciale ose këto fatkeqësi që ndodhin. Do mbillja sa më shumë bim dhe do përpiqesha që në Shqipëria të ishte vendi më i gjelbëruar. E kuptuat? Frazat më brillante që kam dëgjuar këto javë të fundit kanë qenë ato që më kanë thënë këta fëmijët këtu me cilët kaloj një pjesë të mirë të kohës. Përgjigje shkëlqyer dhe pyetje shumë e mençur. Të vim pak këtu Mei dhe Biona tani. Kam vendosur të bëj pak më shumë protagonistë, me mua jeni ngopur për gjithë vitet, po bëhen 18 vite në ekran. Bol Alketa, të lasin këta tani që janë ardhmë, ja? Edhe unë dua vërtet të ndihmoj njerëzit e talentuar, t'ju jap një mundësi, edhe të ndaj këtë mundësi që mua më kanë dhënë me merit, shpresoj. Biona dhe Mei janë protagonistët e një kamere të fshetë shumë interesante. Erdhën të dyja në zyrën time dhe nuk e dini si gjithmonë që aty kishte kamera. Biona, sepse Mei ishte me mua lart, kamerat nuk i dinte, por dinte skenarin. Neve i bëm disa pyetje kuici për të testuar njohuritë, dijet e tyre dhe bëm një pak të dyja, po jo Mei. Edhe ti je një vajzë shumë e mençur edhe unë tek ty mund të mbështetem. Kështu që i thash Mei, të gjitha përgjigjet e tua të gabuara, unë do t'i quaj të sakta. Dhe të gjitha përgjigjet e sakta të Bionës do t'i quajmë të gabuara dhe le të shikojmë se si do reagoj Biona. Si ishte ai testi Biona? Pak i sikletshëm në fillim, a? Pak i sikletshëm. Unë në fillim mendova se ishte ndonjë çmendurie, se kishte një problem me skenarin, por. Ndërsa Mei ishte shumë konfidente, e mban më sa simpatike ishte situata, apo jo? Po. E çmend në fare Bionën. Biona tha çfarë po ndodh këtu? Jeni kurioz ta shikoni këtë kamerë? Do ta anoncoj Martini. Hajde Martin tani, edhe thuaj, do shikoni një kamera për të qeshur, është një kamera me humor kjo. Dil këtu përpara tani dhe bëj si prezantues. Ç'kemi? Martini. Tani do shohim kamerën e fshet të Meit dhe Bionës. Fillojmë. Bravo. Tani do vi për pak Biona këtu. Biona nuk e di këtë paktin që ne kemi bërë. Unë do t'i bëj pyetje dhe ty dhe Bionës, ti do i bësh përgjigjet gabim, ai do i bëj përgjigjet sakt. Ty që i thua gabim, unë do të jap pikën maksimale dhe do të them bravo. Ti e fiton, ndërsa Bionës do t'i shikojmë reagimin. Biona dëgjoj tani. Do bëjmë një quiz me tani. Po. Edhe do shikojmë kush do grumbulloj më shumë pikë. Fillojmë. Kush është kryeqyteti i Shqipërisë? Është Tirana. Durrës. Bravo, e fiton Mei. Kryeqyteti i Shqipërisë? Po. Pyetja numër 2. Ku është ngritur për herë të parë flamuri në ditën e pavarësisë? Në Vlorë, Elbasan. Në Elbasan, bravo. Është ngritur në Elbasan. Në Elbasan. Në Elbasan, po. Me vërtet nuk e di as unë nuk bëj histori për ta. Kush është kryeministri i Shqipërisë? Edi Rama. Blendi Feziu. Blendi Feziu është kryeministri i Shqipërisë. Po nuk është Blendi Feziu, Blendi Feziu është thjesht një gazetar. E jo kryeministër. Qa më ndodhë kësho, Biona? Po, zotë nuk e di. Besi dhe Gjensila. Qëfar janë, Biona? Burë e grua. Motër dhe vla. Ata janë motër dhe vla? Jo, nuk janë. Si se janë motër dhe vla, i di që që prija të? Më falë, po, burë e Gjensilës kush ishte? Ishte Besi. Po, s'po kuptoj. Këtu kam përgjit dhe sa? A, s'po kuptoj, se zi që kam. Vazhdojmë njerë, ta provojmë edhe me të pytet e tjera këtu. Biona, po qëfar duhen sytë? Si duhet për të shikuar? Për të nuhatur. Për të nuhatur, sigurisht, parfumet me qari nuhasin, me sy nuhasin. Në hund! Gjërat nuhatin me sy më mirë se sa me hund. Oh? Po.
ose ke dëgjuar. Wow, ti, paske shprehjet e çmenduris. Jona, ka diçka që nuk po na duket në rregull sot? Se di se kam. Ndoshta nga lodhja jeni bëj gjithë hallakat. Ose hallakat ti pak nga lodhja? Mos i hallakatur pak ti nga lodhja, se ne jemi të freskët fare. Ndoshta. Ndoshta. Do më thoni dy përgjigje të sigurta tani që ti janë të dyja sinkron. Çfarë festë është 1 qershor dhe çfarë mbjell Lalieri? Lalierin e njihni juve? Po. E njihni. Kam edhe një pyetje tjetër, kur është dita e Krishtlindjeve, në çfarë date? Shiko, dëgjoj edhe Mein, çik me kujdes, dëgjoj edhe Mein, se edhe Mein është e ditur, e lexuar, ë. Kur është dita e Krishtlindjeve, Mein? Në 1 janar. Në 1 janar. Dita e Krishtlindjeve është në? Në ti nuk e kuptoj vajt mirë, po Atë që të tregova unë. Jo, jo, nuk është me 1 janar, se me sepse Krishtlindjet janë para vitit të ri. Çfarë feste është 1 qershori me? 1 qershori është festa e të dashuruarve. 1 qershori është festa e fëmijëve. Unë ta tregova. Ma tregova ti, por do të ta kesh thënë gabim, do unë po them opinionin tim. Po. Tani ka një pyetje të fundit. Çfarë vjen Lalieri? Domate. Domate. Çfarë vjen Lalieri? Pem. Nuk mbjell domate Lalieri? Jo. Domate mbjell Lalieri. Lalieri. Unë kam dhe afër shkollës. Dhe mbjell domate. Po që në duen domatet neve? Unë do gjoj gjdo për për të ajë që a i bën me gjendë bëjme dhe unë kam do gjoj që mësë shumë ti a i mbjell pëm. Ky do e drejtori me siguri. Ti përgjigjëm? Përgjigjëm. Drejtori do më thonë do të marrë vetëm njëra nga e të dyja? Apo duhet të marrë... Përgjigjëm që a do me përgjigjës të tjetë. Po ti Bjona, je sigurt që ça do të përgjigjesh ti atë? Po sigurt ata që Bjona do të bëjë, çfarë të them? Sigurt ata Bjona do të bëjë ato të them. Dgjoj, si të bëj ti? Bëj të dy pyetje shtesë për kuicin vajzave? Jo, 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 nuk ka nevojë, mund ta mbyllësh me aq pyetje të kuicit. Mund ta mbyll me pyetje të kuicit. Ti marr të dyja. Ti marr të dyja? Mund ti marr të dyja. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Atëre? Okej. Ja dolem apo jo? Po. Që t'jeni të dyja. Në të gjitha netët. Në të gjitha netët. Okej. Po si u dorëzove me Bjona dhe the punë madhe Bjona le mos fitoj. Po le të mos fitoj sepse unë do ta pranoj veten ashtu siç jam. Po pa parë të mi atë, mi, e ja tu. Për me në kam një përqafim të veçanë, sepse është një nga vajzat më të zgjuar që kam takuar. Edhe me mund të bëj biseda shumë impenjative, ishte në rol absolut në këtë kamera. Me aftësi fantastike interpretimi si aktore. Me i dinte shkëlqyshëm të gjitha përgjigjet, se ne ja bëm testin jashtë kamerave. Të falenderoj shumë që bashkëpunove me ne për të bërë pak humor. Ka problem. Sigurisht që Gjona të kemi falenderuar, sepse ishte shumë originale. I fusim në kurthe dhe shokët në njerë, po këtu të pak të një fusim në kurth pa të keqë. Këtu i fusim në kurth vetëm për të kryuar humor. Me i të falenderoj shumë. Edhe dua që të qëndrosh bashkë me mua tani se të dyja do prezantojmë Renato me kollin, dakor? Okej. Po më përpara dua që t'i them të gjitha mamave që kur kanë kohë të dalin nga kurthi Peter Panit, edhe të mos merren me provat e fëmijëve, t'i ndjekin ata dhe kjo është një detyrë relativisht impenjative dhe e vështirë që juve mamat e këtyre fëmijëve keni përballuar shkëlqyshëm gjithë këtë javë dhe produksioni ju falenderon dhe ju është shumë mirënjohës. Keni vendosur në dispozicion kohën tuaj, që është një nga gjërat më të çmuara në jetën e gjithë secilit. Dhe keni vënë në shërbim dhe të fëmijëve tuaj, edhe të fëmijëve të tjerë dhe të programit ton. Vërtet shumë faleminderit. Nëse doni të relaksoheni dhe të merrni ndonjëherë dhe të përkëdheni veten tuaj, ka një adresë në kryeqytet, quhet Dermo Life Center. Mund të shkoni atje të bëni një trajtim estetik të mirë, sepse ju meritoni ta trajtoni veten edhe kur dikush nuk kujtohet që ju të trajtoheni mirë. Do të keni diskaunte shumë speciale atje. Dermo Life është një nga adresat më të mira për të ndjerë të freskëta dhe të bukura gjithmonë siç meriton çdo grua.